Dëshiroj që ta falenderoj Zotin Karaj për perceptimin objektiv që ka lidhur me protestat. Në pjesën e parë të emisionit, ai e shprehu vetë, domethënë që protestat nuk kishin lidhje me ngjarjen. Dhe ne na rezulton që protestat nuk kanë lidhje me ngjarjen. Pra nuk janë protestë nuk ishin si rrjelloje vrasjes. E vetmja protest që ne qëndruam kokulur para qytetarëve ishte dita e parë. Po. Sepse ishte një ngjarje shumë e rëndë. Ishte një ngjarje që na rëndonte, domethënë, të gjithë uniformat blu. Po. Në anën morale, jo në anën e përgjegjësisë ligjore apo administrative. Sepse përgjegjësia është individuale në fund fundit. Është një personi. Edhe unë po të gaboj nesër do mbaj përgjegjësi unë. S'ka punë policia e shtetit të përgjegjësohet. Po. Ashtu. Kushdo nga ne. Por në anën morale ne ishim domethënë në solidaritet me të gjithë ngjarjen dhe ditën e parë mund të faleshe çdo lloj reagimi. Po. Siç e vutre ditën e dytë dhe me radhë policia ishte në llogoren e punës së saj. Dhe do të vazhdoj të jetë në llogoren e punës së saj për të mbrojtur rendin publik, për të mbrojtur institucionet. Drejtori pyet drejt për të mbrojtur gjitha. Por protestat nuk kanë patur lidhje me ngjarjen. Atëherë me çfarë kanë patur lidhje? Po. Dëshiroj. Sepse kjo është deklaratë shumë e rëndësishme. Atëherë nëse nuk kishin lidhje me ngjarjen, çfarë ishin këto protestat? Dëshiroj të falenderoj. Dëshiroj të falenderoj. Babain e të ndjerit Rashat, i cili na ka pritur disa herë. Kryeministrin, ministrat e brendshëm, drejtuesit e policisë dhe në të gjithë rastet ka mbajtur një qëndrim shumë fisnik ndaj policisë në tërësi. Pavarësisht se ngjarjen e humbjes jetës të birit e kishte me një punonjës policie. Ka mbajtur një qëndrim shumë fisnik dhe deklaratat e tij në media të pandikuara nga askush kanë qenë për të ruajtur një ekuilibër normal të rendit publik, për të mos këputur dhe një lule, si pas fjales shprejmisht të ti. Po. Jo me të ndodhin, pastaj... Pse ndodhin kjo të luta? A mu ta bëjnë pyte kështu? Tani, policia... Se protestat? Po, po se ndodhin? Ja, pikrishma, kjo është pyetja, në qofë se nuk ka... Ose kush i bëri këto? Cfar synonin, zoti? Jo, pse ndodhin, se kush i bëri, e dim që kush i bëri. Jo, pse ndodhin? Cfar synonin, kuptimin që... Cfar synonin, duke që se s'kishin lidhje me vrasin, cfar synonin këto protesta? Nga ka një pak kënaqësi ndaj policisë shtetit për të më qenë kështu më drejt për drejt. Drejt për drejt. Strukturat e inteligjencës që janë në policinë e shtetit. Po. Por dhe ato të tjera institucionet e tjera të inteligjencës në Shqipëri janë duke punuar, duke identifikuar, do të ketë rezultate, me siguri do të ketë rezultate shumë shpejt, edhe për qëllimin e protestave, një pjesë e personave që janë shoqëruar në komisariate, që janë arrestuar dhe janë vënë në dispozicion të prokurorisë, sigurisht që do të pyeten dhe po pyeten edhe nga prokuroria. Një pjesë janë me mas arrest në burg pa afat. Drejtor, lutem. Por veçoria më negative e këtyre protesteve, protestave ishte përfshirja e të miturve. Në kundërshtim me Konventën Evropiane të drejtave të fëmijës, të kodit për të miturit që ka miratur në Shqipëri. Ne nuk kemi bërë asgjë më shumë, vetë se kemi hequr nga duart e turmës, e pjesës tjetër, dhe mundësinë e shkatrimit të objekteve me lëndë, djekse, me shishe me benzin, apo me sendet forta që ishin gurë dhe sendet tjera që idheshin mbi punojësit e policisë. Ne i kemi parë skenat, ju i keni parë, me siguri si qytetarë, që punojësit e policisë kanë ngrënë gurë nga të mitur. A dhe dje, edhe para 10 vjetës dhe para 20 vjetës. Edhe për ditë në gjitha vendet ku bëhen vendet botës. Veçoria e këtyre protestave është që u futën në rreshtin e parë të miturit. Kur edhe ligji për tubimet e ndalon pjesëmarrjen e të miturve. Por ligji nuk lejon edhe fare që dilin njerëz aty për atë punë sepse ishin kohë pandemie. Edhe kjo është një rrethan rënduese. Kjo ka lidhje fare, ne po flasim pse dalin kaq shumë njerëz, për mua janë shumë ata. Edhe sikur 100 janë dhe 50 për mua janë shumë. Dhe kontestojnë, a mendoni se policia e shtetit në rase, sepse unë gjykoj, e bëj pyetje retorike për veten time unë. Ju po doni përgjigjen ndo jo. Unë gjykoj që këto janë derivati asaj e çfarë ka sjell policia e shtetit gjatë tyre viteve. Ka bërë policia e shtetit i nderuar jashtëzakonisht shumë punë mira, jashtëzakonisht, ka shumë gjëra për të cilat unë nuk e kam fare problem si qytetar që ti lavdëroj,
por ka dhe shumë mëkate që nga koha ish ministrit Sajmir Dhahiri edhe me kohë nga me kohën e zotit Leshaj, sepse ju thjap një fakt shumë të rëndësishëm. Kur në Shqipëri pas 1990-s nuk ka ndodhur që shqiptarët të dalin protestë, shqiptarët, qytetarët tanë të tuaj të dalin në protestë kundër policisë së shtetit. Kur? Është hera e parë. Ky fakt është shumë domethënës që unë gjykoj. Leonard, se do të duhet ta sqarojmë se për drejtorin thonë kjo nuk është policë protestë kundër policisë së shtetit.